ajo çfarë është paraqitur si shkak për këtë ngjarje nuk është e vërtetë. Dhuna mund të ketë qenë një pjesë e mosmarrveshjeve, por mendoj që diçka më madhore ka natë, është një mister më i madh, i cili besoj se do zbulohet me kalimin e kohës dhe duke parë që këto kanë lënë prova të njëpasnjëshme dhe nuk kanë arritur të timbulojnë ngjarjen, besoj që do të kanë lënë prova edhe për të zbuluar shkakun e vërtet të kësaj ngjarje. Okej. Okay. Pra nuk e ndajmë dot një nuk mund ta ndajmë, është brenda familjes. Ka diçka që mund të jetë brenda familjes. Një abuzim seksual? Gjitha mund të merren. Gjitha mund të merren, por nuk mund të jetë. Lecohet edhe pozitet pandeve në rast se është e tillë, sepse aty është do të thotë për shkak të një tronditje të fortë psikologjike, psikike. Nëse ka babai ka bërë një abuzim seksual. Po, vllai është futur, një hipotezë edhe. Po, po. Është hipotezë, pra, hipotezë. Futet në dhomë dhe shikon diçka që nuk është e denjt, në atë moment mund të ketë marrë vendimarrjen që t'i vrasë. Edhe në ato momente kemi të bëjmë një tronditje psiqike të autorit për shkak se viktima me mënyrën e tij, me dhunën, me thyrjet, me çdo veprim të pa, ishëm ka vepruar duke bërë këtë vepër penale.